רבי זאת פולז יוסיאל שנדדית ודשורים גדגית ולזית גקישה אקסנטית גקישה אקומוטיניס וגקישה אגרינידוס ויופלים דרויים פר דשורים תוואי פר משירן תוואי פר לוטיה תוואי תצילה ביבני פרנה ראת ינת מירה Lufta të kitë i vedini që është e përbashkët, sepse i përbashkët është dhe armiku jonë dhe rruga jonë është e përbashkët dhe të kitë hapengesat i përbalojmë të kitë në këtë rrugë dhe të kitë kemi Zotin ton Jezu Krisht i cili gjithë mon është shpëtimtarin, dikmusi jonë është në kraun ton dhe është ajke në drejtoneve dhe duke ndjekur Zotin të gjithë duke ditu që nuk do të largohemi nga kjo rrugë kur. Falenderojmë për të gjithë nga të gjitha. Në kinë e Krishtit, do lëtëjmë nga Zanafila 22. Pas këtire gjerave, Perëndia vuri në provë Abrahamin dhe i tha, Abraham, a ju përgjigj, gjaku jam. Dhe Perëndia tha, merë tani birin tënd të vetëm, atë që i dhe ti do Isakun, dhe shko në vendin e Moriahve dhe sakrifikoje në njën nga male që do të tregoj. Kështu, Abrahami u ngjit derë në mëngjes, vuri Samarin e Gomarit, mori me vetit dishër pisë, dhe të birin Isak dhe qa dru për sakrifitën pasaj u nisë tret vendit ku kishte të në Perëndia të shkon ditën e tret Abrahami në kytisi dhe pa të largu vendit atare Abrahami tha shërbisve të ti rini këtu bashkë me Gomarin unë dhe djali dhe të shkojmë deri atje dhe dhe të adhurojmë pasaj dhe të këtemi pranjush kështu Abrahami mori rrut të sakrifitës dhe i largojmë dhe i ngarkojmë bi Isaku birin ti pastaj mori në dorë të vetë zjarin dhe unisen rrugës të kjetë ti dhe Isaku foli ati të ti Abraham dhe tha ati im Abrahami ju përgjë ja këtu jam birin dhe Isaku tha ja zjarin dhe truri po ku është kjengi për sakrifitën Abrahami ju përgjë gjalli im, Perëndia do të siguroj vetë qëngjim për sakrifitën dhe vazhduan rrugën të ti bashkë. Kështu arritën në vendin që Perëndia e kishte treguar dhe atja Abrahami ndërtoj altarin dhe sistemoj trut. Pastaj e lidh Isakun birin e ti dhe vendosin bi altarës i për trut. Pastaj Abrahami shtriu dorën dhe mori tikën për të vrarë të birit. Por ëngjëlli i Zotit thiri nga qielli dhe tha, Abraham, Abraham, a ju përgjigj, gjaku jam. Ëngjëlli tha, mos e zgjat dorë kundër djalit dhe mos i bëj asnjë të keqe. Tani e di mirë që ti i trembesh Perëndis dhe nuk më ke refuzuar birin tënd të vetë të minë birë që ke. Atere, Abraham ngriti si dhe shekoj dhe ja, prapa një dash i zën përbyrësh në një kaqub. Kështu Abrahami shkoi, mori dashin e tij dhe ofroi sakrificë në vendet të birit. Dhe Abrahami e quajti këtë vend Jehovah Jireh. Pastaj dhe sot e kësaj dite thuhet do të furnizohet mali i Zotit. Dhe engjëlli i Zotit thiri për të ditën e errë Abraham nga qielli dhe tha: Unë betohem për veten time, thot Zoti, se ti bëre këtë dhe nuk kurseve të të birë, të vetëmin birë që ke. Unë do të, me sigurit, do të të betohem, do të bekoj fort, do të shumoj së pasal se tu si jet e kjilit dhe rëra që ndodhet në brigjet e detit dhe trashëgimtar dhe tu do të zotroj në portat e armikve të ti. Dhe tër kombet e tokës do të bekojnë në pasal se tu sepse ti u binte zërit e Zotit. Falemderojmë emrit e Zotit. Emrin e Zotit. Perëndia tregoi dashurinë e tij tek ne vëllezër me të vërtet me vepra. Fjala e Perëndisë sot
Një ngjarje tillë e perëndis, tamam, drejt për neve. Tregon Zoti për dashurinë e tij tek ne. Pra dhoq vet dha vet birin e tij, nuk i erdhi keq. Por e dha për të gjithë ne. Falënderojmë Zotin, vëllezër. Dhe Perëndia është ai i cili na thërre të gjithëve ta mbështesim, të kemi besim tek ai dhe t'i tregojmë dhe ne dashurinë tonë. T'i tregojmë dhe ne dashurinë jo si që duham ne ta dashurojmë, jo me metrat tona, por ashtu si që Perëndia do ta dashurojmë. Takon pra viziton këtu Abrahamin, i cili Abrahami të gjithë e dim brenda përmjet Biblës, sa shumë luftoi në lutje, këtë i dhuroi Perëndia një fëmijë. Dhe në një disa momente, në kërkesën e tij që të kishte një fëmijë, në dhe Sara ra në një grask. Sara thot, nuk mund të bëj unë fëmijë. Kaluan vitet, kaloi mosha time, kam këtu shërbëtorën Agaj, dhe të bëja një fëmijë dhe të quhet fëmija si kurështimi. Dhe njeri u kërkon në rrugdalje, por nuk është dëshira e Perëndis. Dhe kur lindi Ismaili, në vënd të sjellë bekimin dhe gëzimin brënda në këtë familje, në familjen e Abrahamit, erdi një lëkundje, erdi një tronditje madhe, filloj një luft midis Sarës dhe Agajt. Kjo tundje filloj të gacmonte dhe Abrahamin dhe fillon të ta gjikonin. Tani, akoma nuk e morë dhe u bërë një fëmijë dhe tani unë largojmë nga juve. Që të bëjtë është Abrahami? Ta zbosh, zboje. Si ta bënde këtë Abrahami? Tronditet, mërzitet. Vjen ora që Perëndia i thot, përullu para zërit të Sarës dhe largoje, zboje. Por Zoti i përgatit Abrahamin, sepse do që më vonë ta provoj me të vërtet. Dhe një moment të fjale Zotit që arriti Abrahami në moshën 100 vjeçare, Sara 90, njerëzore nuk mundej që të bënin fëmi. Vjen Perëndia. Ndërkohë që shkonte në Sodom dhe Gomora dhe thot, në vitin që vjen, ndërkohë që duon do të vi, Sara do ketë një djalë. Qeshi Sara brenda në atë çadrën që ishte. Është kurë mundur. Unë u plaka. Dhe që ato gravishtet e mia kanë përfunduar. Është e pamundur që unë të ngelem e ngarkuar. Por në mungesën tonë, në dobësinë tonë, atëherë duket forca e Perëndisë. Atë kur ne themi nuk bëhet asgjë, atëherë është kur Zoti ndërhin dhe thot po. Me të vërtet mirë thua biri tim. Thua një të vërtet që nga ti më nuk bëhet asgjë. Por dita e vërtet që është e vërteta krijesore, që tani ti që nuk mundesh, tani jam unë që mundem. Sepse të pamundura për njerëzit janë të mundura për Perëndin. Dhe me të vërtet pa qka nga mosha,
bëri, u bë me fëmijë Sara. Gëzim i madh, të gjithë e njohim këtë vëllaz. Na vizitoi Perëndia. U përgjigj kërkesës time Perëndia. Erdhi Perëndia dhe na bekoi. Erdhi Zoti Perëndia dhe na dha atë që i kërkuam. Por atë që na jep Zoti vëllezër, se cili nga ne, si e merë, si e përdorë, si e kemi atë që na ka dhënë Zoti, çfarë do që tjetë ajo që na jep Perëndia. Na qonë më afër tek Zoti, bëhet një shkak i bekimit më të madh në jetën tonë. O, apo bëhet një shkak të largohemi nga Perëndia dhe të merrem me atë që më dhuroi Perëndia. Vitet kalojnë. Gëzimi dhe bekimi ekziston. Por një moment vjen Perëndia. Abraham, ja ku jam Zot. Nuk pushoj kur Abrahami të dëgjoj zërin e Perëndis dhe të flasi e njëti për para, pra të ketë një bashkëbisedim me Perëndin. Ja ku jam Zot. Çfarë do këtë bëj? Dua që të marrësh birin tënd të vetëm lindurin, të cilën ti e dashurove, dhe të shkosh ta sakrifikosh lart në mal. Moria, në malin Moria. Si të gjëtë kjo tek ne sot, vëllezër të dashur? Dua që të marrësh birin e vetëm, të cilin ti e dashurove, dhe të qosh, ta sakrifikosh, ta flejosh. Falenderojmë Perëndin për Abrahamin. Mori di shërbëtor, thot. Mori një komar, përgatiti çfarë duheshin, dru, zjar, fikën, mori dhe Isakun dhe tha shkojmë. Shkojmë të sakrifikojmë, të flijojmë. Dhe pjesën çfarë të sakrifikojmë? Filluam rrugën pa një dele, pa një gjë, bërën tre ditë rrugë, nuk ishte një provë në një momenti, por është një provë e vazhdueshme, tre ditë rjesht. Të gjithë të tjerët mund të mos njohin provën, atë provën që kalon Abrahami, por Abrahami e di se po shkon këtë të sakrifikoj birin. Pra, pa dëshime brenda në zemër, pa thënë, Zotë, ti më dhurove një Zot, dhe ta gëzoj 13 vjeç, dhe tani më thua që ta se fikroj të këti, ku janë premtimet që më the që nga sperma ime do të bekojnë gjithë kombet? Ku janë premtimet që më the që sperma ime do bëhet si jetë e qillit dhe si rëra e detit? Asgjë. Pra, Abrahami ka besim tek Perëndia. Dhe përgjigjen fjale Perëndis ne pas shumë vitesh me letrën e palit drejt e brenjve. Dhe besoj Abrahami që ta mirte pra mbrapsh këtë premtim. Dhe pas tre ditësh, kur pa majën e malit atje ku do sakrifikon të birin, i thot atire shërbëtorve jurini, unë tani do eci pak më përpara, vetëm bashk me djalin tim. Është një moment që nuk duhet të këndroj asnjë pengesë që njeriu të zbatoj fjalën e Perëndis dhe veprën e Perëndis, dëshirën e Perëndis. Në kjo se merr me vete shërbëtorët, ata do të ndalojnë, nuk do ta lejojnë të bëjë këtë gjë. Çfarë bën, do t'i thonë, ha? Çfarë bën? U plake dhe umbe logikën. Birin tëndë shkon këtë flijosh, të sakrifikosh. Sepse shumë erë vëllëzit të dashur, dëgjojmë.
Atë do bëj thot motra se vllai për Perëndin. Mos i to kaj shumë. Mos u bë kaj shumë këmgullës. Mos u bë shumë kaq i ngjitur me gjërat e Perëndis. Por në qoftë se është këmgullës me gjërat e Perëndis njeriu, mbet apo fiton në jetën e tij. Sepse në pushtet bëhen të gjitha thot pali. Por në qoftë se janë të gjitha në pushtetin tim, si janë të gjitha për interesin tim. Në pushtetin e Abrahamit është që të thot, nuk do të aflijoj djali, nuk do të sakrifikoj. Por në pushtetin e Abrahamit është, unë do të sakrifikoj djalin tim, do fute në këtë provë. Dhe në pushtetin e Abrahamit është që të këndroj i njëjtë brenda në provën sa mundësi të doj a i. Qarë ojtë të doj, mund të thot, gjerë këtu është prova. Nuk dua të vazhdoj më. Por Abrahami, pas të ditësh, lëshon shëbëtorët atje. Merë drut, i ngarkon në birin e ti, dhe vetë merë në një dorë merë thikën dhe në një dorë zjarin. Në një dorë merë fjalën e Perëndis dhe në dorën tjetër merë frymën e shenjtë dhe ecën për para. Këtë djat duart janë mbi Perëndin. Pra të dia duart janë mbi fjalën e Perëndis dhe të dia duart janë të marra, të do të thënë që merren me Zotin. Jo si ato vajzat që morën lambën, por nuk morën vajgur. Çfarë më duhet vajguri? Dhe përfundimi ishte që duaj vajgur. Vaj që të ndizin ato kandilet. Po Isaku, kur ki shikon të gjitha këto, pjetë. Atë, të gjitha e morëm. Kush delja? Perëndia, thot, do të shikoj këtë punë. Çfarë të shikoj Perëndia? Ecin dhe ngjiten, përgatit Abrahami dras, drut, dhe merë birin dhe vendos mbi to. Dhe në atë moment, zgjati dorën, të këndroj në provë, gjenë në fund, dhe mori thikën, dhe gjonë zërin e Zotit, e Perëndis, Abraham, Abraham, mjafton gjerë këtu, mos e vendos dorën mbi djalin tëndë. Tani unë e di, e njo, këti më do, më dashuron. Dhe u kthi Abrahami dhe pa një dash i kapur nga brinjt. Pra në një shkurë aty. Vëllezër, kur lexoj këtë pjesë, mendoj për veten time dhe them. Abrahami, pse shkoj të flijon të djalin, të sakrifikon të djalin? Tek Perëndia? Nuk e bëri për të fituar mbretërinë e qieve, e qiellit, nuk e bëri për shpëtimin e shpirtit të tij. Çfarë do thoshte Abrahami? Zot, flijoj birin tim, sepse të kjo që shikoj, atje që ku arën, shikimi tim është mbretëria e qieve. Dhe shumë merë, kemi këtë përshtypje, që shikimi jonë arin gjenë në mbretërinë e qieve. Por vjen Perëndia që të tregoj të tek të gjithë neve që shikimi jon nuk është ai i cili besojmë ose mendojmë për veten tonë, vëllezër të dashur. Sepse ndërkohë që Abrahami kishte mund të shikonte mbretërinë e qieve, po dashin që kishte afër nuk po shikonte. Kur apet shikimi ti, apen si të shpirtit të ti, vetëm atëre kur mbaron prova. Sa shumë Perëndia, vëllezër të dashur, e nderoj në atë moment Abrahamin, sa shumë Perëndia e pa Abrahamin me më shumë dashuri, birin
im, biri im ki nuk e, nuk e di keq për djalin e vetëm, për djalin që e dashuroj, por e soli si flijim, si sakrificë. Dhe mori Abrahami dashin dhe e sakrifikoj pra para Perëndis. E flijoj. Por nuk është përfundimtarja që bën Perëndia tek Abrahami. Ndërkohë që Perëndia pa që Abrahami qëndroi i përullur gjenë në fund në këtë provë, kjo nuk ishte një provë e vogël, më kujtohet kur njoha Zotin jetë në fillim, kisha një problem shumë serios. Ndërko, jeta im ndryshën nga një moment në tjetrin, ndërko, kjo unë shkoj lash gjithë botën, pa çka që kisha një jetë shumë të mirë, cigaren nuk mund ta lëshoja. Me asgjë. Dhe në botë që isha, më thoshin pse pi kaj shumë duan. Dhe thoshja, dashuria e madhe në jetën tim është cigaria. Si mund ta lëshoju në këtë cigare? Si ta flijoju në këtë të këpërëndia? Më thoshin vëllezër, kisha dhe unë të thoshja shumë. Dhe njeriu gjen shkak brenda fjalës së Perëndis, gjen mënyra, ose të zbatoj fjalën e Perëndis, ose të gjej justifikime dhe mos të zbatoj fjalën e Perëndis. Zoti më solli në të tilla gjendje, që kur fillove të flisja për cigaren, dhe përfundohet në folurit tim kundra cigarit. E kuptoja dhe ulja kokën, por përsëri e mbaja në jetë. Nuk desha të lëshoja Perëndin të vepronte në jetën time. Por kur një moment thash nuk bëhet më. Nuk bëhet që të them dashuroj Perëndin, por të dashuroj Perëndin vetëm me metrat e mia. Nuk bëhet që dua të ndjek Zotin dhe të vendosh ato metrat e mia. Dhe kur mora vendimin e sa Zot ndihmom, pash që Perëndia jo vetëm më hoqi këtë nga jeta, por si erdhi Zoti dhe më bekoi në jetën time, më dhe më tepër. Për ulja para fjalës së Perëndis, për ulja këtu e Abrahamit, e bëri Perëndin që të vizë Zoti dhe ta forcoj akoma më tepër. Dhe thiri për erën në ditë ëngjëli Zotit nga qielli dhe i thati: tani t'jap një premtim Abraham, të cilin nuk mund të, e cila nuk mund të ndryshoj. T'jap një premtim shumë serioz Abraham. T'jap një premtim që çfarë do të ndodhë në jetën tënde, ki premtim dhe të qëndroj. Lavdëruar qoftë emri i Zotit. Sepse, i thëtë Zotit, sepse bërë këtë vepër, qarë bëri Abrahami? Bëri atë që i tha Perëndia, zbatoj atë që i tha Perëndia. Zbatoj atë që i tha Perëndia, pa shtuar dhe pa aqur gjë. Dhe unë të them tani, me kënë se bërë këtë gjë dhe nuk e kurseve birin tënë të vetëm, unë do të të bekoj fort. Do vi mëj fuqishëm në jetën tënde. Do vi mëj fort. Do vi më çlirues në jetën tënde. Sepse vëllezër të dashur, dhe falemderojmë Zotin, që shumë herë, pa çka se jemi të kristian, provat të cilat kalojmë në jetën tonë, në sjellin mërzitje. Pra mërzitje. Por nga kjo mërzitje, vëllezër të dashur, kush do të vit nga çlirë? Kush do të vit nga japi këtë tila forca frimërore, të cilat që dhe në prova të kemi gëzim? Pali, i cili
kaluan vitet e ti me Perëndin, me Zotin, kthehet dhe thot Filipianëve, në qoftë se kujtohen mirë, provat e Korinthasve që kaloi, thot tre herë, thot shumë herë u ngatrova, tre herë, një natë gjithë ndenja, por Filipianëve thot, i thot gëzoni, përsëri po ju them gëzoni, pse? Sepse Pali e nje që provat e besimit punon tek njeriu për lavdin e përjetshme. Prandaj, edhe njeriu në kohën që kalon provën, në orën që kalon provën vëllezër, pa çka se kemi një mërzitje të jashme, brenda në zëmër kemi një gëzim. Pra kjo është fuqia që t'jep Zoti. Do të bekojmë fort, thot. Do kalosh prova, por do të qëndrosh, do të ndjesh prezencën, do të ndjesh hirin dhe mëshirën time, dhe do kesh gëzim, sepse gjithmonë do të jem në krahun tënd. Do të bekoj fort. Dhe do të shumoj pasardhësit si jetë e qiellit dhe si rëra e që ndodhet në brigjet e detit, pra. Asnjë armik nuk mund të qëndrojë përpara teje pasaj. Sot armiku mund të çohet, por vëllezër, Zoti duhet gjithmonë me neve. Dhe nga sperma tënde do të bekohen gjithë popujt e botës, sepse ju binde zërit tim. Zoti të na ndihmoj të gjithë vëllezër dashur, por së pari mua që në çdo fjalë të Perëndis të qëndrojmë besnik. Më falni, në çdo fjalë të Zotit, ndoshta na qëndrohet e vështirë dhe e rëndë, si mund ta zbatojmë këtë, si ta bëjmë këtë që më tha, që më the tani Zot. Birin tim. Kur kisha vetëm vajzën time, e cila sigurisht ishte një fëmijë vetëm, e dashuroja shumë, shumë. Iku dhe nga një gjazish ati me një fëmi vetëm dhe diçka që gjithë bota në një dorë dhe në dorën tjetër para gjithë bota të fëmi e tëndë. Gjithë bota ishte fëmi atim. Mos val e prek njeri nga cmon dhe një mbrëmje më vizitoj për Zoti dhe më tregoj një ëndër, e cila dy ëndra, dhe sem që mos t'i haroj kur një dhe në time. Unë jam këtu dhe në bangun e park për balë meje vjen fëmija tim. Atëherë fëmija ime ishte 4-5 vjeç. Vjen një njeri dhe vendos pistolin këtu te mendja. Nuk mundesha të bëja asgjë dhe me bëri këtë pyetje: e mohon Krishtin apo ta vras? Mendojmë tani, të isha më afër që ta mundja ta kapja, të kisha diçka armë në dorën e tim, ose ishte pestel se shtip atë këmbëzën dhe e mbaron problemin. Çfarë të bëja? Dhe si njeri logjik jam, gjeta një shkak, ashtu si shgjen të gjithë. Do them tani e mohoj dhe nuk do ta mohoj, do ta mbaj brenda meje. Sa ta marrë në kraun tim, do them fort, nuk e mohoj Krishtin. Dhe këtë e gjeta shumë logjike brenda meje, e thashë e mohoj Krishtin. Dhe pash që qoj dorën e ti, mori pistolen nga koka dhe por asaj ratë fikët dhe raposht, vajzëstime. Dhe u mërzita shumë, ta qarë bërë. Umba dhe birin, umba dhe Krishtin. Qarë bëra. U qova me një tronditje të madhe, i bërë, i mbushur me djersë,
dhe pas shumë erë më mori orë, më mori gjumi, erdi Perëndia, më tregoj përsëri të njëjtën ëndër. E më unë Krishtin, ose vras bijen të ndë. Tani unë kisha eksperiencën i rëntime, nga mëndra e parë. Dhe thash, nuk e mohoj Krishtin. Dhe atë të fikën e pësoj a i, që kishte pistoletën. Ndo njerë, mendojmë se të fitojmë vëllëzës të dashur. Kërkojmë shkakje një jetën tonë. Të bëjë këtë, të bëjë tjetërën. Do të gënjej armikun, por vëllëzër të dashur, mërë e rëndësishme në jetën tonë është të mos gënjejmë veten tonë. Mos të gënjejmë veten tonë dhe umbasim Zotin tonë nga jeta jonë. Siguria e madhe që mund të ndjej një njeri është afër Krishtit. Asnjë siguracion nuk mund të na siguroj. Dhe asnjëherë është e vështirë fjala e Perëndis. Kush mund të dëgjoj këtë fjalë të ashpër? Por fjala e Perëndis ta marrim në jetën tonë si një fjalë jete. Fjalë jete të përjetshme që thot Pietri keni, nuk i dëgjoj të njëjtat fjalë, që dëgjojnë edhe të tjerët, nxënësit që ikën. Por vëllezër, këto janë fjalët e Perëndis, janë fjalët e jetës së përjetshme, është fjala e Perëndis, është siguria e jetës tonë. Dikur një bashkëpunëtor i tim, i cili merret edhe me këto siguracione, më bënte presion gjithmonë. Të vitë të bëj një siguracion jete, të bëj një siguracion jete. Thash, u rëndova, u lodha. I thash, ajde dikur nga shpia dhe të flasim. Erdi nga shpia ime, hapi ato kartat e ti, njerëzit janë edhe në qikë si dinak, dhe më pjeste, aji me ko, më pjeste, me shumë. Kur ke lindur, e shkruande. Po grua, kur ke lindur, e shkruande. Vajzat tënde, ku shkruante? E shkruante. Biri tënde, shkruante. Kishte, kur erdi në shpindimi, kishte gati listën. I bërëm një kafe, i thëmë, parë së të më thua shti, qëfar do të më sielësh për para, do të sielë unë, do të themë për sigurin e jetës që kam. Në qëfë se tëndi ashtë me mirë, do të sigurojnë dhe të këti. Dhe i ledzova psalmin 21. Sa e dëgjoj? Më thot, fatkejsisht, për mua nuk mund të sjellë këto. Jam tani gati të dëgjoj çfarë, po më sjell ti ofertën tënde. Thot, siguria tëndja të sigurojnë që mos të pësosh të keqje, kurse timja të jep shpërblim kur e pëson të keqen. Pra kjo është asfalja e Perëndis, vëllezër të dashur. Ne nuk duam të çdëmtohemi kur mos pësojmë të keqen, por duam që të na ruaj Perëndia dhe mbi të gjitha të na ruaj Perëndia në rrugën e tij, të fitojmë në fund, vëllezër të dashur, shpëtimin e shpirtrave tan. Uroj, vëllezër të dashur, Zoti t'ju bekoj. Hiri dhe mëshira Zotit ton tjetë me juve, dhe t'ju kërkuj akoma dhe njerë të luteni për neve dhe të na vini të na vizitoni dhe ju ashtu si që na i tha dhe vla Jorgo që të vini në vëndet tona t'i lartë. Zotit tjetë me juve.